Sara Giordani më trishtoi humbja babait, nuk e takova kur. Ish konkurentja Big Brother VIP se Sara Giordani ishte e ftuar ditën e sotme në Top Albania Radio, ku ka risjellur edhe një herë në vëmendje momentet kryesore nga eksperjenca e saj në Big Brother VIP, si dhe ndodhin që ka përjetuar kohët më të fundit në jetën e saj, humbjen e babait. Në lidhje me këtë ndodhi, Sara u shpreh se e ka përjetuar ju mirë ndarjen e tij nga jeta, ndonë se si që të rëgon ajo, nuk e ka takuar kur. Ish konkurentja ndër të tjera u shpreh se nuk do të donte që të përballej me të pas shumë kohësh, përmes një interviste që babai i saj ndjer dha, ku dhe sulmonte Sarën dhe nënën e saj. U mërzita për momentin që ndodhi. Unë kam qenë në tentativa për ta kontaktuar që prit shtatorit të 2023. Ne nuk kemi takuar kur. Gjë e më e trisht ishte të dëgjoja zërin e tij për herë të parë në atë intervistë. Të doja të kishte me disa kundër deklarata, por ai nuk mohoi asgjë. Ai doli të ofendonte. Më lëndoi. E kontaktova edhe para edhe pas asaj interviste, dhe ai ka sjellur prej muajsh të mos përgjigjej. Le të jetë ky një leksion për marrëdhëniet prind-fëmijë, tha ajo.